presoj se brenda një afati të arsyeshëm, maksimalisht për 8 muaj, i gjithë sistemi filtrues do të jetë gati për punëtorin nr. 2 që e shikoni atje. Aty ndodhen furat nr. 7 dhe 8, që paraqesin 50% të kapacitetit të Jugohromit. Këtë e deklaroi drejtori Jugohromit në muajin prill të këtij viti. Megjithatë, nga sindikata e kombinatit metalurgjik thonë se afati për vendosjen e filtrave përsëri do të shkelet. Kryetari i sindikatës fajsoi krerët e Jugohromit. Sa i përket ndërtimit, kjo thirrje do të vazhdonë dhe do të kalonë vitin tjetër, sepse tash u prolonguan afatet, domethënë nuk kemi punu në mënyrë të rregullt teren. Ja, po arsye tash duhet të bëjnë do kontrata sa i përket elementeve që do të vazhdonë me punë. Kështu që pak edhe pronarin vistori që disa punë po i zhagitën. Në tentim për të gjetur zgjidhje të problemit, disa mujor përfaqësuesit e sindikatit sot u takuan me kryeministrin Eri Zoran Zaev. Përveç asaj se i kanë treguar për problemet e tyre, nuk është arritur zgjidhje konkrete. Kryeministri na tha se ka një plan për Jugohromin, atë do ta realizoj. Fillimisht ai deshi që ta realizoj një takim me sindikatën e Jugohromit, ndërsa vendimi final do e merr pas takimit me pronarin e kompanisë, e cila do të ndodhë ditëve në vijim. Nga kabineti qeveritar u shprehu nëpërmes një kumtese, në të thuhet se zgjidhje për këtë problem ka vetëm nëse ka vullnet nga të gjitha palët e prekura. Këtu bëhet fjalë për sigurimin e pagave për 1200 persona, por gjithashtu është edhe në interes të shoqërisë që ky institucion në rajonin e Detovës të funksionojë. Me këtë do të ketë përfitim, nëse punon mirë, do të ketë mundësi për paga më të larta të punësuarve, si dhe për punësime të reja. Dhe kjo do të kontribuoj për zhvillimin e ekonomisë, gjë në të cilën ne jemi shumë të përkushtuar, por është e rëndësishme për shëndetin e të punësuarve dhe të gjithë shoqërisë që të përmbushen dhe standardet ekologjike, tha kryeministri gjatë takimit me përfaqësuesit e sindikatës. Në vitin 2014 kjo kompani mori afat 2 vjeçar për vendosjen e filtrave me qëllim që të ulet ndotja në rajonin e Tetovës. Por ky afat nuk u respektua, për këtë shkak inspektoriati shtetëror në nëntor të vitit 2016 mori vendim për të ndalur punën e kombinatit Jugohrom. Qindra të punësuar mbetën pa punë. Ata organizuan edhe disa protesta, mbajtën disa takime me pushtetin e kaluar, megjithatë problemi nuk u zgjidhi.